Me kthyer sërish në studio dhe në fakt shtatorin e lëm pas. Shtatori është muaj i cili karakterizohet me fillimin e vitit shkollor dhe gjithçka sjellet rreth shkollave fillore, shkollave të mesme, por që pavarësisht që jemi në datë 2 tetor, ne sërish do të flasim për arsimin, por në një këndvështrim tjetër. Kemi dy zonja këtu, të cilat njëra na vjen nga Finlandra e tjetra nga Suedia, dhe cilat do të na flasin për sistemin edukativ dhe arsimor atje. Sa dallon, cilat janë karakteristikat dhe ndoshta çfarë duhet të bëjmë ne këtu për ta ndryshuar dhe për ta përmirësuar, por duke pas parasysh që ato do të përgjigjen në gjuhën angleze, kemi edhe një zotëri i cili do të na ndihmon me përkthimin në këtë drejtim. Me ne në studio është Katri Kuka, e cila vjen nga Agjencia Kombëtare Finlandeze për Arsimin. Welcome. Thank you. Dhe kemi Nermina Wikström, e cila vjen nga Agjencia Kombëtare për Arsimin në Suedi. Welcome. Thank you. Dhe së bashku me ne është edhe Ramiz Dashi, i cili do të jetë përkthyesi dhe do të na ndihmon në pengesat pak gjuhësore. Mirë se na erdhët edhe ju. Mirë se jeta, Ramiz Dashi. Po. Do flasim për arsimin, siç thash, do flasim për karakteristikat e arsimit në këto shtete të cilat njihen për shumë gjëra, si për kualitet jete apo edhe për bukuritë të cilat i kanë, por edhe në këndvështrimin e arsimit. Kështu që unë do filloja një pyetje drejtuar të dyja juve, a mund të na sqarojnë mënyrën se si funksionon arsimi, si është i ndarë në sa nivele në Finlandë dhe në Suedi? A direct question to both of you. How is the educational process functioning in both countries, respective countries, Sweden and Finland, and on what levels? In Sweden, we have 9 years in the primary school. Në Suedi, shkolla fillore është 9 vjeçare, si të ne. And then we have 3 years of the secondary education. Pastaj kemi 3 vite të shkollës së mesme. And after that, of course, possibility to get university studies. Pastaj më vonë normalisht mundësia që të vijohen këto studimet universitare. And we have preschool class, which is not part of the educational system yet. E kemi edhe orë parashkollore që nuk janë akoma pjesë e sistemit arsimor. But our government has decided that it's going to be, so in the 10 years education. Por qeveria jonë ka vendosur se kështu do të jetë rasti më vonë, arsimim 10 vjeçar. So hopefully in 2028 we are going to have 10 years primary education. E me shpresë deri në vitin 2028 do të kemi sistemin fillor arsimor 10 vjeçar. And in Finland we have the similar system. Edhe në Finlandë kemi një sistem të ngjashëm. And also between compulsory education and secondary education we have the possibility for 1 year's transition phase where you can learn the things you need in secondary education. Përveç sistemit obligues fillor, që është ngjashëm me atë suedez, edhe aty shkollimit të mesëm e kanë atë farë periudhën tranzicionale ku marrim mësime për vazhdimin e mësimit të shkollimit të mesëm. Që është 1 vjeçar. Which is a 1 year transition, po 1 vjeçar. Si karakterizohen, sidomos shkollimi fillor, çka është qëllimi i shkollës fillore, sidomos nga klasët e para deri ndoshta të 5-ën, të 6-ën dhe më pas edhe deri në të 9-ën? Për të dyjet. Po, besoj po. A question for both of you. How would you characterize the primary education level? What's the intent? What's the purpose of the primary education? Let's say in the first grades and from 6th to 9th. How would you characterize the whole primary education in general, in both countries, respectively? What's the point? What's the purpose? I think in both cases, in the countries, the main aim is to give young people, children, better possibilities to cope within life and in future studies and in the society as well. Besoj se rastin në të dy vendet reciproke, qëllimi i arsimit fillor është që të rinjt, ka fjalën për fëmijët, që të mundësohet që të kenë të marrin përvojat për një jetë e më të gjatë. Is it the same case? A është e njëjta edhe për? Yeah, it is similar, of course, but in Sweden, I would say that it's mandatory education when it comes to that, and it is like mandatory. So the students have to go to school until age of 15, so from the 1st to the 9th grade.
E ngjashme është edhe në Suedi, që them edhe se sistemi arsimor fillor është obligues Suedi prej moshë deri në moshën 15 vjeçare, deri në klasën e 9. And in Finland we have enlarged that compulsory education. Në Suedi, në Finlandë kemi zgjeruar këtë arsimin detyrues fillor. So after you have had your 18th birthday, so then you are off the mandatory system. Me qëllimin që ku ta arrish moshën 18 vjeçare ta kesh kaluar këtë arsimin obligues fillor. Këtu shohim diferencën edhe me Maqedoninë e Veriut. Here we see the difference compared between these two countries, your countries, and our country, North Macedonia. There's a difference. Sepse shkolla e mesme është obligative këtu pavarësisht moshës. Because high school is mandatory here, regardless of the age in our country. Okay. So you have to attend the secondary school. To secondary school. Okay. Yeah, and in our case now. Edhe tash edhe tani është kjo obligues. Finland. Në sistemin tonë, në shkollat fillore, kemi lëndë të caktuara. Do të thonë prej në klasët e para, dyta, tretat, nxënësit kanë lëndë dhe më pas kanë edhe vlerësime për ato lëndë. A është ky sistem edhe në In our primary school system, we have certain subjects that are later on, let's say in the second or third grade, they are evaluated. So they get grades. Do you have the same system in your countries? Yes, we do. And the first grades our students get when they are in year 6. So they go all the way Sixth up. grade. Yeah, the 6th grade. Të ne kemi njësoj, të ne notojnë nxënësit tek në klasën e 6. But we have something which is also when they are in year 3, when we have evaluation of their basic literacy and numeracy skills. It's not the real grades, but they get kind of the professional evaluation about that. Me vërejtjen se në klasën e 3 kanë ato vlerësimet për këto shkallësitë bazë numerike. Nuk kanë notat mirëfillta, po një farë lloj vlerësimi I aftësive të fëmijëve, aftësitë numerike, bazike. And in Finland, the numerical evaluation starts at the 4th grade. Yeah. E tek ta në Finland, vlerësimet numerike fillojnë në Fourth, yes. Në klasën e 4. Yeah. Do të ky është dallimi. Tek klasa e 3 tek klasa e 4. So similar, third, fourth grade. Zonjat I kemi ekspertë ose puna e tyre lidhet edhe me gjuhën, sa luan rol të rëndësishëm gjuha në procesin arsimor? Question to both ladies. When it comes to language, can you describe the importance, the role of language, mother tongue, in the whole educational process system? So Finnish and Swedish. In this case. Sweden has very unique position when it comes to the mother tongue teaching. Suedia ka një pozitë unike kur është fjala për gjuhën amtare. Because the state is financing that, it goes through the national budget, and we really believe it is of the high importance for the students to get that opportunity. Sepse vetë shteti financon këtë çështje, studimin e lëndës gjuhës amtare, dhe është këtu theksohet edhe rëndësia e mësimit të gjuhës amtare. So mother tongue is the subject in Swedish system equal to the other subjects, and the students get the grades also in that. Gjuha amtare në sistemin arsimor suedez është e barabartë me lëndët tjera, edhe për këtë edhe vlerësohet, jepen ato notat e vlerësimit. And as Sweden was immigration country, we have almost 200 languages in our primary schools that are spoken as a mother tongue. E arsyeja është se në Suedi kemi shumë migrues që kanë ardhur në Suedi, dhe fjala është për rreth 200 gjuhë të ndryshme. Amtare, gjitha këta migrantë kanë gjuhët e tyre amtare. Po suedisht është barabartë me to. And in Finland, pupils' own mother tongue is an additional subject given 2 hours per week. E në Finland, rasti tek ta tash është se ata që kanë gjuhë tjera amtare kanë edhe orë të posaçme mësimore, varësisht disa orë në javë për shembull, gjuhë tjera përveç finlandishtës. But it's also partly state funded, and Kjo pjesërisht financohet nga shteti, kjo orë e posaçme për migrantët. And because we are not that sort of experienced immigration country, so we have fewer languages taught. Nga arsye që ne nuk kemi aq shumë përvojë me migrant, e kemi vetëm disa gjuhë amtare të huajve, kanë pak përvojë këtë drejtim. But anyhow we see the value of it.
Po si do qoftë e shohim vlerën, rëndësinë e kësaj çështje. Do të kisha dashur të ndalem në dy pika këtu. I would like to start briefly on two subjects. Rëndësia dhe raporti tek fëmijët të cilët kanë gjuhën amtare suedishten. The importance and relation of the children who have Swedish as a mother tongue. Dhe mësimin e gjuhëve të huaja. And the learning of foreign languages. Yes, we have also Swedish as a second language as an equal subject, so you can start. Swedishin si gjuhë të dytë. Yeah, and it is equal to Swedish, so you get the grades, and then those grades are equal with Swedish. So prap këto vlerësimet bëhen njësoj, barabartësisht me atë suedeze. Do gjuhët e huaja dhe suedishtja vlerësohen njësoj, edhe marrin edhe nota vlerësime. And when it comes to the foreign languages, it is English which is mandatory for all students. E kur është fjala për gjuhët e huaja, por anglishtja, gjuhë obliguese për gjithë. But then later on they have opportunity to choose additional. Por më vonë gjatë studimeve ata fëmijët kanë mundësia të zgjedhin një gjuhë plotësuese të huaj. So our schools are obliged to offer the students in the 6th grade between Spanish, French and German. After the 6th grade. Yes. Te këta raste është që fëmijëve u ofrohet mundësia që pas klasës së 6 të studiojnë gjuhë të huaja si spanjishtja, frëngjishtja, gjermanishtja. Yes. So they have to offer two of those three, but if they want to offer something else, they can do it. They can also offer some other languages if they want. Ose nëse ka nevojë për gjuhë tjera, nëse ka dëshirë. Kur fillon anglishtja si gjuhë e huaj? When does the teaching of English as a foreign language start? It is free. It is free to the school to decide. Usually it starts in grade 2-3. Është zgjedhje e lirë, zakonisht në klasën e 2-3. Po në Finlandë si qëndron situata? What about the case in Finland? Partly similar, but as you know, we are a bilingual country and Swedish is our second official language. Vetëm të tregoj se ne jemi vend me dy gjuhë. Finlandishtja edhe suedishtja është gjuhë e dytë por zyrtare në Finland. So in addition to the mother tongue and literature, pupils have to study Swedish if their mother tongue is Finnish, and vice versa, and then English, and then they have the possibility also to choose one more language. Do rasti është ngjashëm i njëjtë me suedin, e kanë gjuhën finlandeze zyrtare, ose ana sjellës nëse suedishtja, tek më vonë atëherë edhe gjuhën e huaj, anglisht ose tjetër. Si e shohim të ndikon mësimi i gjuhëve të huaja në zhvillimin e një fëmie? How does the learning of a foreign language, what's the impact on the learning of the children in general? How does it impact their learning process? So when they study a foreign language, how does this impact on their skills, on the education itself of the children? What's your opinion? I think it's inevitable that it is it is an advantage if you can learn more than one language, because your language awareness grows and it helps to learn other things as well. Kuptoj që është përparësi kur mëson një gjuhë të huaj, se kjo të hap horizontin e shkasive etj. Do të është impakti është pozitiv normalisht. Of course, it is about their language skills and competences they can use in different situations, even for their future studies or work. Aftësia e gjuhës huaj është shkasi që fiton për raste ndryshme. Yeah, but I would like to stress out one very important thing. It is about developing intercultural competence. Por doja ta theksoja aftësitë ndërkulturore në bazë të gjuhës huaj. Yeah. When you learn the language, you learn also about the culture, the people. You get empathy, you get understanding for the other, and that's important. Kur mëson një gjuhë të huaj, mëson edhe kulturën e tjetrit, empatinë, ndjenjat e tjera. So at the end, it is about democracy. Në fundit fjala është për demokraci. Dhe në fakt, vendet për cilat po flasim i marrim shembull për demokraci. In fact, the countries that we are discussing today, we take them as a model for democracy. Yes. Dhe si ndikon procesi arsimor në vetëdijsimin për rëndësinë e demokracisë? How does the education process, what's the impact of this process on the democracy itself in your countries? I think it's very important because those values, they are given in curriculum. Se vlera që jepen në plan program. So
everybody working in the school, head teachers and teachers know what values are written there. Të gjithë janë në shkollë, arsimtarët dhe arsimtarët janë vetëdijshëm për vlerat që janë aty. And what should be taught to our students. Edhe çka duhet të mësohen nxënës. So there are different ways to work on those things. It is not only about having them in curriculum. Ka shumë mënyra për ta shprehur këtë, nuk është vetëm punë të thjeshtë në plan programat. But it is also about the working methods and approaches. Metodat arsimore, qasje. Yes, when you develop critical thinking, when you Kur ta zhvillosh të menduarit kritik, when you get the learners discuss and see things from the other perspectives. edhe ata që mësojnë, bojnë diskutime, shihen gjërat prej perspektivave të ndryshme. Kanë vështrimeve të ndryshme. Yeah. And schools are democratic, basically democratic sort of surroundings, so you can see the model how democracy works in other parts of the society. Shkollat në fakt janë rrethe demokratike dhe aty mund të shohësh se si funksionon demokracia në vende të ndryshme. Në kuadër të informacioneve të cilat I marrim, në shkollat tona, fillore edhe të mesme, sidomos të mesme, ne kemi afërsisht 12 deri në 14 lëndë të ndryshme. Based on our information, in primary schools, and especially High schools, high schools, we have around 14 subjects. 12 to 14 different subjects. Si ekziston sistemi në Suedi dhe në Finland? How is the system in Sweden and Finland? I can just say shortly because we have many different directions that you can choose. We have theoretical and basic terms, and then theoretical, teorike. Yes, and they give you possibility to continue with your university studies. Pasi mundësinë që të vazhdoni me studimet universitare. And then we have vocational schools where kemi edhe shkolla profesionale, where there would be more practical things in focus. Ka gjëra më praktike, zyrtare, zanat. But the subjects differ because we have the group of the common subjects. Po dallojmë to lëndët, se kemi grupin e këtyre lëndëve të përgjithshme. And it depends on the line that you choose what would be your additional subjects. Sa nga linja që zgjedh, cilat do të jetë drejtimi. And in Finland, the case is more or less similar, but in general upper secondary school, where you can head towards tertiary education in university, there you have subject-based learning. In the secondary school? In general upper secondary, not in vocational, but in general. Ata kanë ngjashëm në Finland, po në shkollimin e mesëm, atë përgjithshëm edhe këta kanë ato drejtime të ndryshme për drejtimet profesionale, zyrtare. Yeah, and but both in compulsory level and in upper secondary level, there are these in our core curricula these transversal competencies which sort of combine these different subjects. Por edhe në arsimin detyrues fillor, edhe atë mesëm I kanë ato të shoqëra lëndë transversale për çun kjo, që ndërthurin ato lëndët e ndryshme në një. Yeah. And they are taught within the subjects, but edhe këto shkallësi ligjërohen brenda vetë lëndës. Yeah, and they sort of are meant to strengthen the critical thinking and this kind of holistic picture of the world. E qëllimi është që këto të zhvillohen shkallësitë edhe të fitohet ajo pasqyrja, pikpamja e përgjithshme e botës. Cila preferohet më tepër? Ju preferohet nxënësve që të shkojnë në shkolla profesionale më shumë apo në ato të përgjithshme, siç janë gjimnazet? Çka preferohet nxënësve? Po. What is your preference? What is the preference of the system for the students to go attend the general schools with the general subjects, or for them to attend the professional, vocational directions, lines? What's the general preference? I don't know really about the numbers, but I would say that most of them go for the theoretical part. Nuk kemi sigur për shifrat, po besoj se shumica e tyre shkojnë në atë pjesën teorike. So, and then most of them also continue with university studies later on. Edhe shumë për tyre pastaj vazhdojnë me vijimet kuptohet universitare më vonë. And in Finland we have tried to get
more, especially more of migrant background students to start these upper secondary studies which lead to universities, because we need that diversity also in their sector, but they choose more like these vocational studies. Ne sistemi ka ma shumë preferencë që ti përfshi këta emigrantët me prapavi huj, që edhe ata të kyqen në sistem, po si duket përshtypja se shumë për tyre kanë ngjarjen që të shkojnë drejt atyre shkollave profesionale me zanat. Çka mendojnë mysafirët tona që është ajo që këto dy shtete i bën të suksesshme në sistemin arsimor? What's your opinion? What is it that makes successful your educational system in your respective countries? What is it that makes the system successful in Sweden and Finland respectively? I think what Nermina referred to, these values. This is është ajo që e tha Nermina më herët, vlerat. Yeah, and this conscious desire for equity, and also good teachers, dedicated teachers. In the heart of that, it is about the teachers, that they are professionals knowing how to do that. We have also some structural parts, for example, that we think it's very important that teachers have time to meet, discuss and plan together. Mendoj se është shumë e rëndësishme që edhe arsimtarët të ulen së bashku, të analizojnë të bismojnë se çka më bëhet tutje. So as I realize, it's not like that in every educational system, but in our system we enable those meetings where either subject teachers sit together or they meet with the other teachers and discuss important things once, twice a week. Nuk e di, ndoshta nuk është rasti vend tjera, por ne i parapreqim që të ulen, të kemi këto takime ku arsimtarët ulen një herë, dy herë në javë, jo vetëm ata që japin landë ndryshme, por ata që janë tjerë, jo vetëm kujdestarë, domethënë, po edhe arsimtarë tjerë, do takime. And that requires a good democratic dedicated leadership. Për këtë duhet një leadership i përkushtuar demokratik normalisht. Do të ndalem pak te testet, aty ku nxënësit më shumë të stresohen. A short pause, pit stop, when it comes to tests. We know that tests are very stressful to the students. Si trajtojnë? A është diçka që nxënësit frigohen edhe punojnë shumë, apo është diçka të cilën... Si trajtojnë testet apo nxënësit? Teste, do të thonë si ishe sistemi arsimor i Suedisë dhe Finlandës, to testet, në mënyrën e testimit. How does both countries, what's the approach to the tests themselves in Sweden and Finland? Because we know that it's stressful for the students, so what's the approach of the whole system to the tests? How do you treat the tests? Yeah, but that's connected to those when the grades have been set, and that's in year 6 the first time, because then we have the national tests. Kjo lidhet prapë me ato vlerësimet e para, klasën e 6, që janë obliguese dhe kombëtare. Not in every subject, but we have it English, Swedish and mathematics. Suedisht dhe matematikë. And then we have also some of the tests in social science and natural science. Pastaj shkollat, këto shkenca sociale, përgjithësisht edhe ato natyrore. And then we have that in year 9 also when they finish the primary. Pastaj edhe kemi edhe testin në fund, nënveçaras, kur e përfundojnë shkollimin fillor. Yeah. And then the thing is, it is stressful, we know that. Po, e dim se është stresuese. Yes, because we also try to work not only on the summative assessment, like a test, but we also work a lot with formative assessment, like testing along the way in maybe some other forms. Këta nuk konsideron vetëm në testin, po edhe në pjesë tjera anësore të testit. Po, pra edhe gjatë vitit ata mundohen të evaluojnë. So, do you mean that the students are evaluated along the way during the year too, except this test, final test? Not really, but the teachers are monitoring their work. Po, në fakt mësuesit I monitorojnë, I përcjellin gjatë vitit shkollor. The big test, the national test, they are in year 6, but before that, of course, the teachers produce their own tests. Testi përfundimtar është klasën 6, po para asaj arsimtarët I bëjnë testet e veta vetënake. Ka diçka si test të maturës që e kemi ne që nënkuptojnë në përfundim të shkollës së mesme? Do you have something similar as a prom, matriculation test? We have this after the high school.
So whoever finishes the fourth year gets this. Yeah, something similar in Sweden and Finland? We have that kind of the final exam when they are done with upper secondary. Yeah. Po, e kanë atë, si ne. Edhe çfarë karakteri ka kjo? I përcakton a mund të shkojnë në fakultet apo jo, apo si? This final test after the secondary education, does this test determine where they're going to go attend university or whatever level? Because there are requests for the study entries. Po, se kjo është në fakt si një shkallë kërkesë për ku më shku më të tje. So you can say that all of those kind of the official tests, they are used like a tool to go with the next stage. Mund të thoni se testet zyrtare janë si një vegël për ku më shku më vonë në studime universitare ose gjë tillë. Dhe si është situata në Finland? How is the situation in Finland, ma'am? Partly very different because we don't have national tests at compulsory level. Nuk kemi teste obliguese në nivelin obligues fillor. So far. Deri tash jo. And but of course we have discussed about the need of national tests. Po megjithatë kemi diskutuar për nevojën të pasit një test kombëtar siç kanë këtë rast në Suedi. But at the moment we have these national criteria. Po në moment kemi këto vlerësimit kriteret kombëtare, which is meant for after sixth grade and then at the end of compulsory education. Që janë parapar pas klasës 6 edhe në fund të sistemit obligues fillor. And teachers have to sort of compare the results of the students learning to these criteria. Arsimtarët janë ata që tash duhet të vlerësojnë këto kriteriumet për nxënësit, mbas në kriteret që kanë përstatuar. And then we have only sample-based national evaluations or assessments in different subjects. Vlerësimit kombëtar për lëndë ndryshme bazuara në mostra ndryshme. Yeah. And at the end of the general upper secondary education, we have the similar this matriculation examination. Dhe kupton në fund të shkollimit të mesëm me kanë këtë provimin e diplomës që kemi një data. Yeah. Edhe ka karakter të ngjashëm si në Suedi? And this matriculation examination has a similar character as the one in Sweden? Yeah, more or less, because it doesn't matter if you have got this white cap, which we have in our system. You can go to these university studies or vocational studies still. Nuk ka mënyrë si ja ke atë kapelën e bardhë. I don't know what it stands for, the white cap. No idea. Nuk ka mënyrë si ja ke kapelën e bardhë, pastaj shkon në studime tjera, ose universitare ose profesionale. I don't know what it means. White cap. After the matriculation, the examination, you are entitled to have a white cap. And you throw it. Kanë kapelën e bardhë që 1st of May. They celebrate. Si traditë. Kemi kënaqësinë t'ju kemi këtu në Maqedoninë e Veriut, po cili është qëllimi që keni ardhur? We have the satisfaction to have you here in our country, North Macedonia, but back to your visit, what's your purpose? What's your intent for being here in our country? We are going to have a workshop here in Bayram Shabani School. Thanks to the local organizer, Linda Regepi and Fadil Halimi. They are both English teachers, very engaged. And they asked the European Center for Modern Languages to organize that workshop. And Katri and me, we had our project called Roadmap, which is about languages of schooling as a backbone in education. Can you say again this? Languages of schooling. Yeah, and that is a backbone in education, but also having the whole approach on the other languages being used in school and how the schools work with their languages. So we are going to meet tomorrow and day after more than 30 teachers, from primary and secondary schools, having language
of schooling as Albanian or Macedonian, pavarësisht a është gjuha shqipe apo ajo maqedonase, teachers of the different subjects, arsimtarë të lëndëve të ndryshme, to come and discuss those things. What is the role of languages in plurilingual education? do të vinë aty për të diskutuar temën cili është roli i gjuhëve në mjedise shumë gjysore. We really look forward to it. Meze presin ta fillojmë këtë punë. And I wish we have a glimpse of your educational system here in North Macedonia. Shpresoj se Unë sa po thash se shpresoj që të kemi grimca nga sistemi i tyre arsimor këtu në Maqedoni dhe I falenderoj shumë. And I would like to thank you a lot. Thank you for being here. Faleminderit që na keni. Thank you. Kiitos. Kiitos. Finish. Tak. Tak, faleminderit. Na përktheve nga suedishtja tani. Po, ajo zonja është bosnjake në Suedi, unë vrej Suedi. Bosanka je švedske. Bosanka je švedske. Mogu reći hvala. Blagodaram. Faleminderit shumë. Ta shumë faleminderit. Edhe një herë faleminderit edhe juve. Again, thanks for coming. Thanks a lot. Po faleminderit edhe juve për përkthimin. Merci.